Ta shumë ishtë takojmi së bashku me pajgjumë këtu në report të vë, ku këtë pas dite do sillim një ngjarje e cila ka ndodhur për para 11 viteve. Dhe saktësisht do të flasim për ngjarjen e ndodhur në vitin 2010, kur gjukata e krimeve të rënda ju desh plot 21 seanca gjysore për të bindur se dy të pandehurit, Nato Kobledar, Hasan Memia dhe Bujar Sefa, ishin fajtor për vjedhje me armë të 7 makinave luksoze këtu në Tiranë, të cilët u dënuan me 31 vite burg. Do të flasim pikërisht për këtë ngjarje dhe do fokusohemi tek historia e Bujar Sefës, i cili ishte zhdukur për familjarët e tij 3 viteve përpara se të jepesh ky dënim pikërisht nga gjukata e krimeve të rënda këtu në Tiranë. Me mua në studio është baba i tij, zoti Zaim Sefa, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje dhe të falenderoj për këtë koçëm rezervove, se do kisha peshman, si thonë fjallës që shpresë avdes e fundit, mos bënja një thirrje. Për mu shpresa që ku kanë informu që si ka dalë, ku ka dalë djali, që fërkushtesh, ka vdek, por për sëri shpresën mundohemi që shpresa është ajo që vdes e fundit. E inshallah ajo vdes e fundit. Zoti Zaim, kisha një thirrje mja bën ti djalin, nëse do ishte që mos të më lëndoj ma, nëse do ishte. Zoti Zaim, djali juaj është zhdukur në rrethana misterioze në vitin 2007, 3 vite më pas. Mos gabojnë, 20 prill, shumë kanë thënë ato. 2010, gjukata e krimeve të rënda e dënon djalin tuaj munges, me 15 vite burg. Por fillimisht ne zoti Zaim do ndjekemi material që ka përgatitur kolegja Elda Lamja dhe do rikthehemi në studio për ta marrë fyer gjithë historinë. Ndjekim materialin dashur miq. Punonte si mekanik, 20 vjeçari nga Kuthsi, humb gjurmë të papritur nga Tirana. Bujar Sefa prej 13 vitesh rezulton i humbur. Baba i tij Zaimi u drejtua me letër emisionit pa gjurmë për të rrëfyer këtë histori, duke zbuluar edhe arsyen e vërtet të zhdukjes së të birit. Me gjithë përpjekjet e panumërta, familja Sefa nuk ka mundur dot të gjej djalin, por kanë mësuar atë që fshihej pas zhdukjes së tij. Ai u dënua në mungesë më 19 mars të vitit 2010 nga gjykata e shkallës së parë për krimet e rënda, me 15 vite burg, si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal, me akuzën e vjedhjes me armë, trafiki mjeteve motorike në formën e një grupi të strukturuar kriminal. 6 ishte numri të pandehurve nga prokuroria e krimeve të rënda, që i dha fund hetimeve mes tyre edhe Bujar Sefa, në sajt operacionit Regina, të kryer në maj të vitit 2007. 21 vjeçari ishte zhdukur në prill të po atij viti, pak ditë para finalizimit të këtij operacioni. Ai jetonte me familjen në Gjavzotaj të Durrësit, ndërsa u tha prindërve se do të largohej tek të afërmit e tij në Tiranë, aty ku edhe u zhduk në orët e vona të natës. Familjarët mësuan se Iriu kishte mbërritur në kryeqytet tek ta afërmit, ndërsa ishte larguar pa adresë pasi kishte marrë një telefonat nga një person i panjohur. Pas zhdukjes së Bujarit është marrë në pyetje edhe një tjetër person me inicialet SD, pjesë e të njëjtit grup. Pasi humbën nga kjo jetë vajzën 17 vjeçare nga një sëmundje rëndë, dy prindërit humbën edhe djalin, për cilin kërkojnë ndihmë në emisionin pa gjurmë. Kjo është historia e Bujar Sefës, dashur miq, ka qenë vetëm 20 vjeç kur u largua nga shtëpia, konkretisht në 21 prill të vitit 2007 dhe zhduket këtu në kryeqytet në Tiranë. Familjarët nuk kanë asnjë informacion, por mësuan pas 3 viteve dhe konkretisht në mars të 2010-s ai dënohet nga gjykata e krimeve të rënda këtu në Tiranë me 15 vite burg, gjithnjë në mungesë. Jam në studio me babain, i cili do marrë fej këtë ngjarje dhe fokusohemi zoti Zaim në 21 prill të vitit 2010. Shtatë, që farë ndodhi me djalin tuaj? Të ja 20-21, nuk jam i sakt, për asyse se tathërmit e vetë, gjyshi, daja lartë, më kanë arë me 29 prill, mund të 2007, pas dite, Norbona, dhe më thanë që Bujari, me Bujari nuk kemi kontakte që, edhe me thanë drejtën u shqetsova, undjeva fort i dopt, undjeva se... Edhe që nga ajo datë, jam munduar, jam përpjekur, kam kërkuar, po se kam bat mundur dot. Ashtu. Gjithashtu, kam nejt edhe me shprese, mase, do kthehet. Për akuzata, i trembura,
lakmia e ka fut me atë grup, me ato shok, me ato... Nuk zaj besu, nuk mund të thom që nuk mund të jetë pjesar. Dhe mund të jetoj narrativ. Ajo drejtësia duhet të gjykojë vendosi drejt. Edhe masë është narrativa, om qefona, helbete. Dhe kom nejt, po përfundimisht e shof se e më ka hum. Dhe për mua është dobësi shumë e madhe. Të më me djali pa nishon për çfarë punë, makinash, punë, shumë. Dhe thirrja e parë që unë i bëj shtetit, aman të lutem shumë, pse me nodhë kjo punë, me 11 prill të 2007-ës, shkoj në di përfaqësues të hetuesisë, edhe marrin një Sedit Bedini në pyetje, e marrin atë Sedit Bedini. Në kuadrin e dëshmitarit. Do me thanë, dhe ai Sedit Bedini ka bën gjithë atë edhe ato dokumenta dëshmin, me ka bën dëshmin, e ka thonë që Bujari, ne këm pas shok 2 vjetë, dhe dëshmije këti djalit Benjamin Bedinit, Sedit Bedini, i biri i Benjaminit dhe i Lelës. Qëfar të bon konkretisht? A kupton? Në dëshmin e ti, qëfar ka të reguar? I kam dhënë makinën, ka transportu makina, ka shqit makina, ka ndryshu gjonën shumë, thot ajtë. A është marrë djali juaj vërtet me këto punë? Djali jem mekanik ka qantë. Mekanik? Po. Merësh më regullimin e makinave? Nga dy oficerët policisa, më nga Skënderegja edhe Hekuran Haka. Është marrë në pyetje, nga dy oficerët e policisë. Pa avokat, a marrë vetë që ki me shkollë ki djali, në shkollë të lartë të drejtësisë. Në kuptoj, është rritur nga gjukata në kuadrin një dëshmitari cili ka dhënë... Jo, nuk kanë thirë, kanë shkuë, kanë thirë në gjenjë të lirë, thëmë. Po pra, në gjenjë të lirë, për ti marrë dëshmin. Po ja kanë marrë dëshmin. I cili ka të rëguar si ishte, ka qënë mikë me djalin tuaj në atë kohë. Po, po. Dhe ka të rëguar dhe punën që ka bërë djali juaj. Gjithë dhe pëntarine ka të rëguar. Me 11 prill. Me 21 prill, tani edhe unë nuk jam fort i bindur. Thonë këta tafërmit që e kanë kërku në telefon dhe ka dalë. Me një makinë. Por ndalemi pikërisht tek ajo ditë, ju në atë kohë ku jetonit? Unë kam qënë me forcat e marinës në punë, kam qënë në punë. Jetonit në Durrës me familjen? Në Durrës jetoj, unë edhe sot asaj ditë. Vendlinja juaj është nga Kuksi? Ashtë vendlinja ime nga Kuksi, unë jetoj. Por nuk kam pas as dyshimin për djalin, se që po meret ku meret, sepse ishte të tafën me të vetë. Por nuk kam pas edhe një informacion, për shumë që ky i ndëruar, ki zoti, që të dje gjithë ato edhe tjatit ku unë ka ardhë. Keni mundur do t'ju si... Te funda ime ka ardhë me djalin disa. Keni mundur do t'ju si babat atakoni këtë person? Ma shumë mundime shoj t'i e ndëruar a ime, t'i fisnike, ma shumë mundime shoj i kam taku tjatin, unë në t'jamën ka ardhë në gjafzot aty, dhe me një mos përfilje shumë denoncom mund, për arshu se djali e ka bon nga... Po mirë më mirë djali e bonin, po mirë djali në që të pysim se ti e ke tonin, po nuk kam timin. Ajo e gruja tha, i kam dhanë 2.000 euro, për ke bon shumë gabim, thë që i ka dhanë 2.000 euro. Ku t'ja kështë dhanë këto 2.000 euro? Bujarit, djali tim. Bujarit, djali tuaj. Ti si ja ke dhanë, mos e patë djali tona, për që motiv ja ke dhanë, ku ja ke dhanë. Edhe kur mësëk si lojgjonash, pra, pas zhukes së djalit dhe ju besoj, jeni një baba që keni humbur djalin dhe pasi e i largohet nga shtëpia, ju dëgjoni të tila dëshmi, formoheni... Të tila dëshmi dhe nuk kam lanë... Pra të pjesë të erët që nuk e keni ditur kur. Edhe me cilë të akuzue, ma marë, ma shumë, ju këmë qanë edhe babalarve, qoftë edhe me zakon veni, qoftë edhe me përgjigjës, aje punë qa ban me ti ndëruar, ban, aje qa ban, po të paktën... Pa vartë mos me të djali, pa nishan, këm më shqetson fort. Të gjendet. Nishan i djalit nuk me len, si kur jo ki Covidi, po edhe vdekje zakonshme, me marrë mu, unë nuk të rete, si që thuet, nuk të rete dhe u. Se e kam me kam sikletë shumë për madha, fëmija, e kam rritë 20 vjetë, ma me vjetë unë. 20 vjetë, shka qënë ditën që u largua nga shtëpia. Po, nga tafërmi dhe vetë u largu, se me qëfar motivi, se ku, se qëfar ndrese, vëllaj, këto nuk e di fare. Sot i bjetë jetë 37 vjetë që djali juaj, ka galuar plot 14 vite. 14 vite nga dita që ka dalë. Dhe asë një shënjete.
Nuk keni mundur dot të zbuloni. Jam matur fort, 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 fort jam matur. Po. Edhe e di se nuk është një emision do si do, por e ka shumë vështirë, po pa mos me ardhë këtu, për para ti, me i ba një thirje, djali tim, me i ba një thirje, shtetit, me i ba një thirje gjitha të në babalarve, që e kanë t'implikum në këtë qeshtje me djalin tim, sendin tim, mërë sendin tim, nishanin, edhe i ndreqim tjera, i regulojmë tjera. Mua më vjen mirë që ju keni marrë guximi, keni ardhë një studio televizive për t'i bërë një thirje djali tuaj që të rikthehet. A i do përfundoj në burg, nëse do rikthehet në shtëpi? O i do t'ja bëgjë unë burgun, po unë nuk ja kam, byllë dyrë që a i të rigjukohet. Nuk ja kam byllë dyrë që a i... Që është ja të... Që a i do me thëndë balafashohet me ato që kanë thëndë të djerë. Me drejtsin. Se thuhet më i motra njëme, më i ti vajza njëme. Po. Thuhet se ju e shumë po jashtë, a janë gjithë do... Në banesën time janë gjithë do gjona që unë nuk ja baset, ushtu. Atëre, që të ndalim i dhe ta kuptojmë. Ta kuptojmë historinë dhe ngelim i pikrisht të ky dokument. Në momenti që policia mbri në familjen tuaj, bën kontrol, çfarë gjen në banesën tuaj? Në banesën time... Se pikrisht të gjitha shkruen pikrisht në atë dokument. Të nesë me në mjesë rëndë, policisë konfirmosë unë, do bloqe, do zhona të gjerafti bujarit. Se unë të deklaru për para të oficerit mëthë që merë me Mohamed Rumullaku në ato të mëdhejtë telefon, këshin bëhen kontrolin dhe këshin gjithë që këto materiale. Unë këto, unë nuk e dio... Qërë materiale është konkretisht? Nuk janë materiale që bindin mund që implikojnë djalin tim me grupin. Mi thuaj konkretisht, qëfar materiale janë gjithë? Ju i dini, kështu që mos u mundo edhe për t'i ledzuar, regjia dhëtë... Në një, po ja qërë thotë për shemë, thotë. Broshur me dhëna kryesisht, hartë, rrugëve, broshur. Që është mosë normale që në... Në fotokopje, fature për zhblokim automjeti. Me këpëton, automjeti është zhblokua, dikujt e ka pas tanin ose timin. Thot, ma përën, një kontrat notariale për përdorim të një automjeti. Një manual me makine për benz me lë, foristrat, që thot, me shtu, do me thënë, broshurë. Edhe këtu më përthot, një manual, edhe po prap, manual, një CD uzuës për në vigatori vendosur në bajqe, e tjere, që... Janë gjetur pikrisht në banesën tuaj dhe në domën e bujarit. Në makina ta, të ishë në gjetë në gjanë që i përkasin atyre të akuzës. Akuzave të rënda, po që... Edhe, po prap se prap, unë nuk thëmë, asë nuk vendon në zjarë, se nuk është implikuar djali. Mund t'jetë implikuar. Nuk e vedor në zjarë, se së është implikuar. Por, a, është implikuar, po. E more bedinin në ashtu, po. 11 ditë këtë djallë. Se nuk e more në pyjtë edhe këta, ose me e pas shtetit survim. Shteti, gjanë e vetë. Me 10 prilë e ka, me 11 prilë që ka marë se ditë bedinin në pyjtë, e ka pas gjanë vetëm. Atërë, për parë se djali juaj të merte e këtë dënim, pa dushim që kjo dosje është hetuar gjatë. Oj, vajzët deruar, por nuk më intereson dënimi më fare. E kupto, ju e keni djali... Dënimin, të më garantoj djali, shte që këj unë ja bëjë sot dënimin. Dënimi është... Ju pyes për këtë gjë, zoti Zaim, se ndoshta djali juaj është larguar pikërisht e i trëmbe këti dënimi. Zoti, po, nuk është e mundur. Qëfar dyshoni ju si baba? Unë dyshoj, sa është zhdukur djali. E kanë keqë përdorë djallin, dhe kanë zhduk djallin. Dhe këtu shteti duhet të bëjnë të barabartën, ligji të bëjnë të barabartën. Jo, i fortit mu në doptin. Sa e këmë thotë mu, i ke denonco, pa e bosë mërë. Më qa denonco, me më pinga nimi lekshe. Unë, për jam e i vajzë, nuk shkonë kje punë, nuk shkonë. Pra, ju dyshoni më të keqen e mundshme, që djali juaj mund të jetë keqë përdorur? A, keqë përdorur djali im, se lakmija, do të bëjmë këte, do të japim këte, do të ashtu. 20 vjetë qka të që në ato ko... Kanë keqë përdorur dhe në fund, për të zhduk gjurën të veta, më kanë zhduk djali. Kanë zhdukur të djali? Nuk, janë shumë, deta, janë shumë, 14 vjetë. Nuk janë pak. Sa do parë syet keqona, e din në vetë qarë sikletje galan. Pra nuk e besoni pistën se në momentin që
ai nuhati që po përgjohesh tashmë nga policia dhe kishte nisur të hapur një dosje, bujari vendos të arratise. Nuk e besoni këtë pjesë që djali juaj është larguar në mënyrë të vullnetshme. Jo e nderuar. Qofte për t'i shpërtuar drejtësisë. Shprembes, kanë thënë hajde. Ose nuk ka kursesi se unë si që e njoh për ato vite që e këm rrit vete, kështu. Mirë se ju nuk, nuk e një askush. Nuk i mungon arsye se ka rrugë sa dush, që e thote që unë tani e bana këta, jam në punë time, edhe unë nuk vi këtu këti sot. As nuk shkoj ke shtetja, s'ke policia. Kam shku disa herë. Du ndim. Edhe kam marrë këtu këti, dhe më thënë, për të mësuar të vërtet. Ndim. A ka njëri me gjak qitari që më ndimon nishanin e djallit, edhe regulojnë për në tjera. Aje që ka, ban. E ka kesh për dorë, e ka ashtu. Tjetra, ure, unë pëta kemë ba një veprim të tjilë. Zotë mi baft haram ato, edhe më spafsha jetës ditë. Unë nuk e lanë familjen në këte stres që po plajnë ata që janë marrë. Një sinjal duhet dërgonte në këto 14 vite? Po, dërgonte sinjal, po dhe këto mas më lanë në këte siklet. Shok dy vjetaj. Ai tjetëri marrëdhënie me ta. Ai bemia, thotë, ka hikë, është, komunikon me familjen. Po, i imi, pse? Bemia? Bledari komunikon me familjen. Është shoku, që edhe ai u dënua po me 15 vite burgë si djali juaj. Munges u dënua edhe ai me djali juaj. Edhe ai jeton në Arrati aktualisht? Në Arrati ai. Po, kush ju ka dhënë informacionin që... Po, e din familje, e din babe, e din gjithë kushe. Se ku ndodhet? Po, sigurisht, po e din edhe shteti për ato. Sigur. Nëse e dinte shteti, po e din, do bënte riadhësimin, do të arrestonte. Po e din, mor, e din. Për të kryer atë dënim. E din. Unë një gjanti, pra. Le ta marrë vesh edhe ai gjatin përmes një misioni. Po. I kam shkuar dhe i kam thënë Hasanit. Hasan, hallin tim mos e pas kush në tokë në botë. Hajde, të presh biletën, vllaj, shkojmë ta takojmë atë djalin tan. E ta pyes. Për djalin tim. Për bujarin. Për sa marrëdhënie ka pas. Sepse dyshoj se ai jeton jashtë Shqipërisë. Mos vall, kanë dalë bashka. Kanë dalë janë prishëm pazare, se në punë janë në tjetër. Po. Jo, nuk pranoj. Ju këmë qanë dhe tjerve. Nuk pranoj, babes... apo nuk ju tregoj se ku jeton të Bledari? Jo, nuk vendon. Po ju tregoj vendi se ku jeton të Bledari? Jo, po ju vasë se a kërkoj unë vendin se ku jeton djali ati. Unë kam hallin e djali tim. E qartë, po nëse ti të udhëtoje jashtë Shqipërisë për të takuar Bledarin, që dhe ai është dënuar në munges... Hajde të presh bilet, unë të shkojmë, të pagoj gjitha shpenzimet vetëm të takoje. Shpenzimet unë, takojemi me ta, ta pysh për djali tim. Të në kohë e këmë qanë edhe këtyne babes e të bëndë nëzës, edhe me zakon veni me shumë. E qartë. Baba e të bëndit, edhe ai një pensionisti i lodhën si puna e me shumë diagnoze, gjona e sene, e në fatë që isha shumë një fëmijë që ishte në kushte në rëthana, e kuptoj. Shtypë makina, i thëmë orë të avni, i thëmë, jemi patriot, jemi... Tha, unë nuk bëjë, tha, bejë për e të bëndin. Ti edhe në gjyqë, tham, ke e pa, a interesu shabën gjiza për ta. Vjerë i vetë. E qartë. Unë tha, se marë, tha. Po, tha, unë tha, në bëjë për pjekit e mje që, të kur dale për i burgu, tha, se ka ra prapë burgë për drogë. Sa veta u dënuan në atë vitë, në 2010-ën? Shumë janë dënuan. Bujari, Bledari? Bujari, Bledari janë dënuan në ngesë. Në munges, janë dënuar në munges në nga 15 vite. Aje, Gentian Neza, po? Është dënue, ku e gjusë, sa vjetë ka dalë. Një vlonjak, që a marë si i penduar një Erlin Tavlaj, ku e gjusë, aja ka dënua se ka dënua. Një Dritan Hamitin nga Firje, një... E të bënë Neza, në kap bas, në kap ka shtatore, dhe aja dënue e ka bënë, po kuna 12 vjeta nuk e dinë se sa. E ka maru dënimin e këti rasti. Ashtu, ka dhe të tjerë, kurse Bledarje dhe Bujarje janë dënuar në munges. Pra, mbi 6 veta janë dënuar? Po, mbi 6 veta, që i dini ju edhe emre? Kurse, bedini, se diti ki shoku vlaj djali tim, 2 vjetë e ma, për mos kalzim krime, kërë gjusë e kanë... E kuptaj. Ashtu,
Da, vazhdo, po të kesh babën të kapun, i shpëton të gjithë. Por në munges dhe me vitet më shumë dënim, ka marrë pikërisht Bledar Hasani dhe djalë juaj, Bujar Sefa. Po, da, vazhdo. Me nga 15 vite burg. Bile, këtu të Bujari edhe vetë drejtësia, nuk e di që e ka marrë atë iniciativë, e ka vun kryetar grupit timin, që në moshë pra, mai voglin nga gjithë, ka qen... dhe që asim provë materiale. Në kryet të këti grupi? Kryetare, kanë gradu shumë. Bujarin, i cili ishte edhe mi vogli në mosh. Që ishte mai vogli, ma e kanë vun, i kanë dhanë grad, e kanë bon. E kuptoj, edhe ironin që përdorni zoti Zaim. Pa, i tashti... Por jeni një baba që keni umbur djalin dhe për posë që është ngatëruar. Kur amartë se ditë bedini, në pyetje data 11, data vetë prill, po? E deri 11 prill që thuhet, 21 prill, 11 ditë, thonë, 20 prill, që thonë këta njerëzit e djali tim, të dajat, po? Metrit e mi, shteti oj, ti ndërura ime, shteti e pa diskutushme, po të kërë qanë serios, djalin tim, e Bledarin, e tjetërin, ishin... Në të njëjtën ditë është arratisur djali juaj me Bledari? Nuk e di ata, se nuk kanë kallëzuar ata. Nuk, po paka shumë, i njëjti vit është? Po, i njëjti vit, po. I njëjti vit? Po, i njëjti vit, po. Pra, po, të dy janë arratisur në të njëjtin vit? Po, mund tjetë edhe datë, njëjtën norë. Jo, ju nuk keni informacion. Po, nuk kam informacion. Jo, me qënë se i kishe takuar babajnë e Bledarit, e kam takuar, do shta ke mësuar të detaje që ata e larguar të dy nga Shqipëria. I kam gjuë edhe po, gjukimet po, për të gjerë diçka. Edhe gjukimi që më bërë dy fëmijëve tonë, baba i Bledarit tu, unë tu, të dy babat, po shëre... Po, kur figuroni zhdukur Bledari? Se ndoshta, duke rëfyër këtë histori, mund të mësoj më shumë detaje, ndoshta dy të rinjtë asaj kohe, që mund kënë shkelu ligjin, janë të rëmbur drejtësisë dhe kanë vendosur të arratisen nga Shqipëria. Ata në kam desh dhe kam kërkua unë. Nuk arritur dot. Dhe kam pas shpresen, po, dhe për sëri e kam shpresen unë, që e i Zotë tjetë me Bledarin, thonë, ose letë tjetë bonë, që tjetë bonë, se ndoshta gjatë rrugës, e qartë. Jo kretë shoka shumë, por të paktën të dije që në filan vend e kam dëmtu edhe. Kundodhet, filan vend. Dhe qëfar ka ndodhet? Ashtë, bëjnë provat, se në gjonat, bëj varin edhe e di që, kur të vdes edhe unë, papi shmanë, e kam një djallë që, ashtu si që e përdorën, e batën, janë gjëra tjetës të nuk kam, po që pishman jam, fort, pishman. Edhe do të kisha pishman për të përshar për para personit tanë, me i banë të thirje, dhe përsëri të lutem që jo me kashtë shpesh herë, të bashkë të thirje në time. Si Bujarit, si shtetit, si Benjamin Bedinit me djallë, si Nezve me meshtu, si ati Erlin të vlaqë që e ka të njëjtën dëshmin si Bedini. Dy vlonjatët kanë dëshmin të njëjtë. Se nuk ka fort letë të gjerë shto, po me më përpjekje, me mundime, i kom gjerë. Ne për herë të parë, po e prezentojmë historinë e djalit tuaj, do bëjmë të pamundrën të lidhemi edhe me familjen e Bledar Hasanit, sepse edhe ai i ri asaj kohe u dënua nga gjykata krimeve të rënda me 15 vite. Po nuk ka pa çameti jo detat sepse u dënuan. Jo, nuk ka pa mësuar detaje, do bëjmë pa mundur që të lidhemi pra, me familje. Ata të dy çuna. Çështja është më e madhe tani. Të dy ata fëmijë, nëse ka arrit punën, thonë që shmangen se jemi dënuar, ata janë çuna që un nuk i vlerësoj. Pse dënimin po të bësh një faj, do e bësh. Do e shlysh. Nuk do e shlysh aq, do e shlysh më pak. E kuptoj. Pra, i janë nga dënimi kjo nuk më... Unë herë timi nuk e logorisht në tarikat. Se ka hikë imi, se po dënohem, absolutisht. Nuk e mendoni, që djali juaj ka i kur se i është rëmbur drejtësisë. Në qoftë se ai që do pak ka gjak me mu... Nuk do të bënte. Do të bënte. Do përballi me drejtësinë shqiptare. Po do përballi me vajzë, do përballi me drejtësinë. Ate që ka emja, këta që ka thënë, e mund thotë një milion gjana. E u thënë, ka bo një vepër, e ka bo, e ka kesh përdore, pas taj i ka shu të nëndrët e bocë, e ka shu... E kuptoj. Minse. Rënda i bëni i thirje Bujarit, që nëse është gjallë të rikthehet dhe të përballet me këto akuza. Dhe burgun do t'ja bëj unë, do të kërkoj me çdo kusht, ja bëj burgun unë, dhe shkoj unë burg. Po nuk është e lejushme, unë e kuptoj që jeni një baba që koni më të mirën e mundshme për djalin tuaj. Po çfarë thotë Zaimi? Zaimi, a shikon që vitet e ti
një fotografi nuk e kam. Se shtom kanë dorëzumë. Si më ka thonë se u gjetën kash fotografi bujarit, ja, u gjetën kash lek bujarit, se i ka vjedhë me makina, shtom, shtom, albume, më thamë, kimi gjetë, firmosi, të rënë numër 3-4 në Tiranë, se morën mu. E qartë. Në orën 12, ka nga 7 fugonat Tiranë, policisë, Tiranë, e ku thamë. Në banesën tuaj, ku ju ka të shëruar në komisariat këtu në Tiranë, ku dhe ju vini dhe... Qa kanë gjetë? Ta i rafti bujarit, qëto kanë gjetë? Dëshminë në më dhash, jo, më thënë do vishë në Tiranë, herëdat në Tiranë. Dhe dhe dëshminë. Nesin të mjesë, prapë dëshminë tjetër. Kur dhatë këtë dëshmi këtu, në një nga komisariatet këtu në Tiranë, sa ko kishte që djali juaj ishte zhdukur? Unë kishte 12 ditë. 12 ditë? 12 ditë. Në momenti që bujari u largua nga shpia, ju, kur ju drejtuat vetë policisin, i drejtuar në njërë policis për të bërë denoncim për unje? Ja, pa bujari nuk unë, largun nga shpia ime. E si arrojmë dhe njerë? Largun nga dajat bujari. Ju atë ditë kur djali ishtë larguar nga shtëpia, ku keni qënë? Unë kam qënë të shtëpia njime, në punëtime. Qëfar ju tha djali? Qëfar i komunikoj bujari atë ditë kur do dilte nga shtëpia? Bujari i ka thonë gjyshit vetë, edhe dajës vetë, gjyshës e dajë tjetër, i ka ratë di telefonë. Ora 11, ora 10. Dikush e ka marrë telefon? E ka marrë telefon. Po? Edhe i ka thonë hika, po këtu hikë kërkon një shokë. Edhe këto asë nuk e kanë bënë, si përpritë bënë shokë tani në këto orë, a mi marrë numërin se kushtë kërkoja. Ka qërë vonë? Me një fjallë e turbut farë, e ne ka dalë djali. Këto tani kanë pritë që të bësë, me që kuptoj unë, që të kemi që ti thomi zaimit. Së më kanë marrë në telefon mund që me thonë që mërë bujari në kanë kërku kështu shumë dhe ka dalë bujari. E kuptoj. Ka dalë. Zaimi kur kanë arë më kanë thonë mas 1929 të prillit, 1929 të prillit, në orën 5 e gjysë pas ditë. Vjeri me 2 kunetit e mi, unë jam rebelua, jam... Ju nuk ishe informacion, jam bëj ligore, nuk isha informacion. Ishte ditë e djelë, ditë pushimi. Ju me ndoni se djali ishte të gdaja. Tu bënë do punime të shpia, kësha marrë dhe do një pa e sen, a se kisha në absolutisht. Me qëra motivi u largua nga Durrësi, djali, për të shkuar në Tiranë? Ka, motivi i largimi nga Durrësi, po besa për një servis, gjasme që do punote të një servis i dajë, se do ishte aj, menagerje, krye specialisti e se në pune, po në atë servisin, ku gjuhas, se sa e këshin mua, sa e kanë përdora, nuk e dhejnë. Pra, a i nuk u largua, djali juaj në atë kohë nuk u largua nga Durrësi për të shkuar një natë tek daja, por do zhvendosej, përfundimisht, nga Durrësi në Tiranë, do niste një punë të re në Tiranë. Shumë kohë ka neta të këtë dajtë, më në thush, dy muaj, më në thush, më shumë. Dy muaj? Po sërë. Kishte dy muaj që jeton dhe në Tiranë. Po sërë, po edhe kybedini, me 28 ka shkue, tu e kërku të dajat, jo të unë, si babë. E dinte që ishte vendosur në Tiranë. E ka shku të e kërku, i ka thënë dajsh bujari që nuk më ka humë kontaktet bujari. Po, këj ka thënë edhe ne ka humë kontaktet. Dali më kërkujem. Ka ndalë për që isha e kërkim ma. E kërkon kur merë një numër edhe e dinë që kush e kërkuj. Që kur më... Shiko, deta... Nuk është hetuar, do është ta për të zbuluar... Që kur më dha se si kusht e trahtanat, unë... Dyshove. Jam... Jëmë bajdop, unë djem keq, unë djem i lodhun, unë djem i trishuar, unë djem... Po, me qënë se thuhet, vdes e funi shpresa, erdha të shpresa. Edhe kështë kemi bashkë, kemi ma, të falenderoj shumë që më vune në dispozicion. No, unë asë fotografimet për unë, s'kam. Asë që dhe ka... Dhe mandje keqë, nuk e një foto të djalit... Një dëshmi këtë e vlajot... Vetë mëruani pikërisht... Vendimet, vendimin e gjukatës... Për këto tani edhe më meri u junë të gjinën... Ne e disponojmë, ne e disponojmë. Një dëshmi që asë të herit duar nuk ka qënë, ato e kanë shkru këtu në këtë akuzë, i duar edhe më parë. Vetëm ka që? Qatë, thotë Zaimi ma. Zotë Zaimi, djaluaj kishte vetëm dy muaj që jeton dhe në Tiranë të gdaja i ti, ku kishte njësu një punë të re. Në këto dy muaj, me njëra i zuri miqë Se si ka zonë të mishë, nuk e di. Jo, qëfar ju ka të rguar kunati juaj? Në ato dy muaj, a kishtë një ndë një person që tako është djali juaj? Kam një veti, unë që, për një zonë që bëhet, unë e as kunatit, as kunatës, as vjerit,
Asë që këmë kërku, asë që kërkënë vëri. Si ku tek dhe ane. Pse? Tani, a i fëmija i motërës, ose fëmija i bilës, po? Është amanet të kënë. Dhe unë nuk e kam parimin që... Jo, po, si në dhe kjo ku në dhe... Jo, jo për t'i bërë fajtor, por do është ta duke i pyetur, mëson detaje të cilat mund të ndimojnë. Detajnë matë të rishtushme e këmësumë në 29 prilë, kur më thanë që nuk kemi kontakte me ta. Edhe ma, po si ka dalë, në rethonat e dalës, unë e jo detaj këmë qytë rethonat të rishtushme, që delë tjetër. Në orë të vona. Delë tjetër, po, jo në orë të vona, e pare punë. E dyta e punë, ku shoki shok që të kërkoj, o të thot me gojë, o i marë numërin, se nata nuk ka i spatë, thot malësori. Nuk ka i spatë nata. Ju kuptoj i qartë. E tjerë tjera. Edhe unë nuk kam asë një lojë, kërkes logoria, asë një lojë, gjojë. Ato e kanë si unë, fëmije e kanë. Pa tjetër, e kanë pasur një... Ndeshin, në pashin interes, në pashin dhimëshuri. Dhe të vinë ato të ty. Dhe të shkojnë të policia, si shkojnë unë, në herë në muaj, a shumë, qërë. Gjithë muaj, shkoni në polici për të mësuar... Të falenderoj shumë. Të falenderoj. Ndërko, ne kemi përgatitë një pasaport në ndodhë që familjarët nuk kanë foto dhe mua mbi kishë që ti nuk e një foto. Nga Interpoli. Jo, nuk gjetëm një foto të djalit tuaj. Dhe po ta shikosh, nuk kemi një foto, kemi vërë një pikë pyetje, por kemi të dhëna e bujarit. Bujar Sefa Dashurmiq, aktualisht është 34 vjeç, kontaktin e fundi që ka pasur me familje ka qenë data 21 prill i vitit 2007 dhe ka humbur nga kryeqyteti nga Tirana. Tre vite më pas, pikërisht në mars të 2010-s, Bujar Sefa dënohet nga gjykata e krimeve të rënda këtu në Tiranë, në munges me 15 vite burg. Ne për herë të parë po e prezentojmë historinë e Bujar Sefës Dashurmiq, ky 34 vjeçar, që rezulton i zhdukur për familjen, prej 14 vitesh, ju bëjmë thirje, i bashkojmë dhe unë thirjeve të babaj të ti, të Zaim Sefës, i cili ka marrë guximin, ta tregoj këtë histori, ti bëj thirje gjithë qytetarve, por dhe vetë djalit nëse ndodhe diku të marrë guximin dhe të lidhet me familjen. Ju bëj thirje Dashurmiq, nëse e njini Bujar Sefën, keni informacion, jeni të lutur, qofdhe anonim të lidheni me emisioni Pa Gjurm, keni dy numra në dispozicion, dy numra që ndodhen poshtë ekranit tuaj, një numër celular dhe një numër fiks, po ju mund na shkruani dhe në faqen tonë Facebookut Pa Gjurm Reports TV. Do të mbaj dhe pak, zoti Zaim, pasi të largosh nga studio emisionit Pa Gjurm, ndërkohë na kemë vënë në dispozicion edhe vendimin e gjykatës. Po, thashta keni. Dhe bëtë shumë mirë, por në fakt të histori është bërë tashmë mediatike, nëse klikon me emrin e djalit tuaj në internet, me emrin Bujar Sefa të dalin shumë artikuj të ndryshëm dhe pikërisht a i vendim gjykate, i cili e dënoi djalin tuaj në mars të 2010-s me 15 vite burg. Ju asnjëherë nuk ishit mësuar se djali juaj mund të merresh me këtë punë, më tregua se ishte një mekanik që punonte në mënyrë të ndershme për të siguruar jetesën. Sa pa qenë gjavzote Odeta? Po, për atë kohë do flasim, për kohën që ka qenë në Durrës. Ato pronarët e asaj servisit, do më thanë kanë lafet më të mira për djalin. Mirë po, tashti ai i ri, ka thënë më të shku të servisi Daesh. Në Tiranë. Se daja në Italië, servisin do të me hapë. Ka arë, se si është villu gjarë, sa e kanë hapë, sa majti hapë, sa majti hapë, se ku anë matë, se si, te nuk e di Zaimi. Këta janë pikpire të më dhatë. Edhe një gjanë të jetër nuk e këmë pasë në parim, një prind që me kërku e lëvori, bjën lek, bën lek, sa fitome, sa morë, sa asë njëherë jo. Asë njëherë. Këmë pasë detyrimin të japë, të ndimoj, dhe si qili atë që se në taket për vete. Nuk këmë qënë një print, dhe me thënë... E qartë, ju kuptoj. Në kuptimin e diktatorit që ku punove sot, sa more, ku more, dhe... I farë njëri, i ke lënë të lirë, ju ke dhe njëri. I këmë pas me kimet. Tre fëmijë i pata, vdish vajza, u dëpsutëm. Ke humbur nga kjo jetë vajzën, ndërkohë që ke të humbur djalin tjetër, Bujarin... Vajzën tani unë nuk e quj, unë e quj, ka pak Florini me ti vajzën ndëruar, pse e di ku e kam, e di vajzën e kam aty, shkoj që e në të hëtudë, kash. Ndërsa për Bujarin, e ndë nuk e një lajmë. Iqë, fare.
Jeni një baba vërtet i fort. Po, duhet më bënë se... Dhe është vërtet. Shemi shfarë të bëjmë... Gjdo kush ndodhet në situatën tuaj, duhet të bëhet i fort për të përballuar, sepse kjo është jeta dhe për ironi të fatit. Jeta ju përballi me këto ngjarje shumë të rënda. Shumë të rënda. Mos i rafshin huaj. Nuk ja dëshiroj. Nuk ja dëshiroj. Edhe hasmit më të madh te fëmia, te nishanit. Nishani është gjaj madhe, di i vajzë. Nishani është... Ate ka falë Zoti me name, me nishan. Nuk e di që e kanë bërë, ato që e kanë bërë këtë punë. Dëshoni se dhe mund ta kenë vrarë? Pa, nuk diskutohet. E kanë vrarë, kanë zhduk. Gjasme se po zhdukëm këta, kemi fitu ne. Iku e mua betë. Për të fshehur gjurmët, ndoshta mund të kemi të bëjmë dhe me një krim. Në atë vitë, këto janë dyshimet që keni ju si baba. Janë dyshimet e mija si baba. Po nuk dhjetë e vërteta. Edhe nuk më merë menja që do ketë rrugë tjetër. Se me pas rrugë tjetër, do isha maj lumë të rinë botë. Ta shë edhe njerë, dënimi nuk ka kunisë. Qa dënimi ma? Dënimi, po shdo njeri bën gabim, mu shtashti dalë, bën një gabim. Po pse, si do të bëjt qameti se u dënova, po dënimi është. Mi ka falë Zotit, dënimin për njerin, lavdimin për njerin, njeri do t'i bëjt të gjitha. Dhe ju kuptoj qartë që dënimi, pikërisht që ka dhënë gjykata krimeve të rënda në 2010 për djalin tuaj, nuk është problemi më i madh për ju. Problemi më i madh për ju është të gjeni djalin. Është që ato në fakt dënimin, po e din vetë, do të aprovojnë fëmijët e tyre, ato të gjithë që e kanë marrë vendimin. Se pa e gjithë modelin, me vunë për para, unë qëfë se do isha gjyqtar, nuk do isha bërë në punë. Ju keni qenë vetë në ato seanca gjyqësore. Kam qenë, kam gjuar. 22 seanca gjyqësore ka ndodhur në atë kohë. Kam qenë te prokurori së Volmana i këmë thënë, që në ditë të pare këmë, të lutëm shumë. Unë du djalin edhe dënimin mos e ke problem. Pra që e timi, mjep, stjapim gja, Ardian Nezha, prapë prokurori i qeshtet, jam me lutë, si shqiptarit, shqiptarit, malësori im, jam du djalin mën, mjep, që të bje unë, të bje unë. Po nuk erë do të dohet shumë, hajde, hajde, që lafi. Po nuk erë. Po unë të bje, po më thujti, shkom filan men, të bje unë. Se ju s'kishit asë informacion. Mas mërë burë. Pikërisht, në momenti që u morë kjo vendim, djali ju e kishe 3 vite i zhdukur. Po, valaj. 3 vite i humbur. Pasha Zotin i humbur. Ku ju shpresoni sa i do rikthesh. Ene, da më thënë Zaim Sefa, me shumë sinceritet, shprejem për para me ndërshmëri shumë të madhe, që absolutisht më të voglin asë sinjal, asë dëshmi, asë sen, asë gjanë. Unë do me thënë, jam njëriu që mund t'jem mëj pa dituri për që qështë. Dhe ju besoj për të pjesë. Tani, a ka bon djali se një shtrem. Babjën s'il mirë, po usolla këtë pjeqa. Edhe po i bajthirja unë. Ma ke kryu këtë mundësi, ti si nderuar e këti emisioni, shumë të mirë. Edhe me thëmë, hajde mërë babë, se unë të fali. Gjdo gjanë të fali, jetën të fali, që të ushti. Edhe dënimin, do të kërkoj gjdo kusht të ta bënjun, asa do të metet. Po, nuk ke për të du ma 15 vjetë. Sepse, do të shifën pun. Macinat, që në gjithë kjo? Kjo në gjithë që ti kam të gubetet, në gjithë... Vetëm të rikthehet, nëse është ndoshe mirë, ndodhe diku. Pa, tishtë kjo... Finer Guzimi që pas 14 viteve nga një studio televizive i bën thirrje të rikthehet. Çfarë nuk mund të ketë ndodhur, ne nuk e dim. Tishte kjo lumturia më e madhe, dhe me thëmë dhe ja di për falë Zotit, e i thëmë, më ke lëndu me vajzën shumë, se kisha gjysma zemrës, por e falenderoj Zotin shumë, vetëm, ose edhe tjetërsuar mërë, Po pa nishon, këte nuk e duroj do të, pa nishon. Êshtë një plak në zemrën tuaj, Zotë Zaim, një plak në familjen tuaj. Shune për dinje. E cila pa u zbardhë kjo ngjarje, pa mësuar të vërtetën, nuk mbyllet kur si plak. Jo për mu, po ma donë me një për cilin do prindë. Ashtë ka fshatë që s'ka për dinje. Ka për dinje, e vërtet. Mos kesh,
Ore, jemi me safin këtë dy janë të gjithë. Ja, Covidi është në bërgam. A e thënë, na merë. Po, duhemi t'jemi qetë atje ma tjetë, ku t'jemi. Jo, me pishmonë dhe po, po djali, po, po, ke djali, po, djali. Ta kete dhe djali imat. Ska pas jetën, po, varin. Ske jetën, t'kesh varin. T'kesh nishanin. Në fakt, tha disa fjallë, fjallë që kanë kuptim. Dhe ju kuptoj për këtë pjesë, ne për herë të parë, zoti Zaim, e prezantuam historinë e djalit tuaj, unë të falenderoj që të pata në studion emisionit Pa Gjurmë, ndërkohë që regjia do të japi dhe njëherë atë pasaport televizive që ne kemi bërë dhe do bëjmë të pamundrën, do shtë të lidhemi me Dajën, me miqtë e ti, mbase gjejmë një foto të djalit, është e rëndësishme të kemi... Foton me internet e gjenë në Interpol. E kërkuam, e kërkuam realisht, ai është në kërkim, është në kërkim ndërkombëtar tashmë djali juaj, është e vërtet. U munduam të hynim në faqen zyrtare të Interpolit, por nuk kemi gjetur asgjë për momentin, ndoshta në ditët në vijim do ta kemi foton e Bujar Sefës. Dashur miq, këtë pasdite prezantuam për herë të parë historinë e Bujar Sefës, një 34 vjeçar, i cili është dukur në rrethana misterioze në datën 21 prill të vitit 2007 nga Tirana. Ka kaluar plot 14 vite dhe familja nuk ka asnjë informacion për Bujar Sefën, i cili në atë kohë ka qenë vetëm 20 vjeç. Tre vite pasi u dënua, tre vite pasi u zhduk, u mor një vendim nga gjukata e krimeve të rënda këtu në Tiranë, pikërisht për Bujar Sefën, i cili u dënua me 15 vite burg. Ndërkohë, baba i është në këtë studio, i bën thirrje nëse dikush ka informacione, di historinë e Bujar Sefës, apo edhe qoftë Bujar Sefa ndodhet diku, të marrë guximin, qoftë anonim, të lidhet me emisionin Pa Gjurmë, pasi ky baba ka të drejtat e plota të mësoj të vërtetën e djalit të tij, dhe nëse ka ndodhur diçka e keqe, le të ketë ndodhur, është pjesë e jetës. Është pjesë e jetës. Pjesë e jetës. Dhe ta mësosh të vërtetë. Uroj me zemër zoti Zaim që edhe në ditët në vijim ne të mësojmë diçka për këtë histori me shpresën për ta zbardhur. Të falenderoj shumë. Të falenderoj dhe unë. Je shumë shumë fisnike, je shumë gocë mirë, je në televizion serioz. Falenderoj që ke besim. Unë ndjek i lajmet. Një kërkesë ke nga ime, thirrje, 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 këtë thirrje në time. Dhe ua premtoj që do bëjmë të pa mundrën që shpesh herë të nxjerrin pasaportën e Bujarit. Më lejo të jap edhe reklama, sepse ka ardhur momenti të ndjekim reklama dhe do t'ju përcjell. Ndjekim reklama, dashur miq, dhe rikthehemi bashkë në pjesën e dytë me një tjetër histori. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të dashur miq, do të flasim për historinë e familjes Gezdari, ku ka të humbur djalin Xhevair Gezdari, një 12 vjeçar i cili zhduket në fshatin e tij në Petrel në 5 prill të vitit 1995. Kanë kaluar plot 26 vite dhe familja nuk ka asnjë informacion për djalin e tyre që sot i bie jetë prafërsisht 37 vjeç. Me mua në studio është motra e tij, Avi Gezdari, dhe unë përshëndes. Përshëndetje dhe mirëseerdhe, Avi. Të përshëndes. Ne fillimisht do ndjekim një material që ka përgatitur kolegja Elda Lamja dhe rikthehemi në studio me shpresën se mund të marrim ndonjë informacion pas kaq shumë vitesh pikërisht për Xhevair Gezdarin. Sot ai është 35 vjeç. Ishte ende një imitur kur u rrëmbye në sy të shokëve dhe stafit pedagogjik nga përtej kangjellave të shkollës. 12 vjeçar aso kohë doli që në mëngjes nga shtëpia kur u nis për në shkollë. I tha motrës sa atë ditë pas shkolle do të ikte në dyqan, a dhe më pas do të kthehej në shtëpi. Doli ditën që kishte ditëlindjen, kur më 5 prill, sot do të kishte festuar 35 vjetorin. Që nga ajo ditë Xhevair Gezdari nuk do të mund të do të festonte ditëlindjen e tij bashkë me familjen. Në orën 10 të mëngjesit, kur ai ishte shumë pranë shkollës, kur ishte ende ora e pushimit dhe për pak duhet të futej në klasë, ai nuk mbërriti kurrë. 20 metra nga shkolla, Xhevairi u rrëmbye nga njerëz të panjohur. Kur e motra Avi kthehet nga shkolla dhe pyet nënën se ku ndodhej Xhevairi, ajo i pohon se ndoshta po luante me shokët, duke mos ditur asgjë mbi atë që kishte ndodhur. Kalua 24 orë nga ajo ngjarje dhe asgjë nuk u mësua për fatin e 12 vjeçarit, as nga shokët e klasës, as nga vetmësuese Miranda. I ati Xhevairi denoncon humbje në polici, që nga ajo ditë kaluan vite pas kësaj dhe asgjë nuk dihet për fatin e Xhevair Gezdarit. Kjo është historia e familjes tuaj, Avi. Kështu ka humbur vëllai juaj, ne do ta rikujtojmë edhe një herë, pikërisht atë moment, dhe konkretisht datën 5 prill të vitit 1995,
Kur vllai juaj Xhevairi 12 vjeç, asa kohë doli për të shkuar në shkollë dhe nuk kthehet më. Si fillim, si gjithmonë që lajmë don ishin në shkollë, nisët përgatitet për shkollë dhe kisha orën nga ora 10 pas 10. I thot mami mëro pafshën, thotë se do kthehem së shpejti. Pastaj kur shkon në shkollë pranë shkollës, e kam parë nxënësit të tjerë që është zbrit 10-20-30 metra larg shkollës. Aty, domethënë, nxënësit janë fund brenda dhe se kanë parë Xhevairin. Shumë pranë shkollës. Është ndalur vllai juaj. Është ndal, jo, nuk është ndalur, por janë futur brenda nxënësit që ishin në kohën e pushimit. Dhe vllai juaj dhe... ka dalë jashtë oborrit. Jo, duke shkuar në shkollë. Duke shkuar në shkollë. Afër shkollës, 20-30 metra. Ka qenë i vetëm. I vetëm ka qenë. Dhe askush nuk e ka parë më. Ashtu thon, që askush nuk e ka parë. Pasi në ato orë besoi fshati është i popullur nga njerëz, fshati normal që në orët e para të mëngjesit të gjithë të dalin për të shkuar në shkollë apo qoftë në punë, dhe është habitshme që askush nga fshati juaj nuk e pa. Kërkimi që bëm ne dhe që kërkonim do thonë diçka që kush e ka pa, por nuk reagoi askush. Nga fshatar, nga komshit që ishim aty afër. Thotë që nuk e kemi parë. Askush nuk e ishte parë. Askush nuk e ka parë. Por vllai juaj atë ditë nuk u paraqit në shkollë. 20-30 metra larg shkollës sepse kishin parë nxënës të tjerë. Shokët e tij, bashkëfshatarët e tij. Shokët e tij dhe kanë pas edhe kushërit e mi në shkollë. Domethënë kanë parë që është afru shkollës. Në momentin që është afru shkollës dhe kanë hyrë brenda, se kanë mbaruar pushimin e që kishin pushimin në nxënësit. Gjysor që sa e kanë. Pra, që ta kuptoj qartë, avi, vllai juaj atë ditë është paraqitur në shkollë, ka bërë orët e para, dhe në pushimin e gjatë është larguar, apo nuk është paraqitur fare në shkollë? Jo, jo, ka shku në shkollë, do më thonë, pranë shkollës, 20-30 metra pa u... Rreth orës 7-30 minuta, besoj, në mëngjes. 10-30. Po pse shkolla fillon të... Vazhdojnë në bazitit sepse kishte... E, ka qënë turni dytë, e kuptoj. Po? Edhe parit, vullaj, shkollë 20-30 metra, nxënësit e kanë parë, zysha e ka pa, dhe i kanë thonë nxënësit që, o, zysha po vjetë Xhevairi. Po Xhevairi? Ajo në moment i ka thonë, po vjen ajtë, pra futin i mbrëndë se të fillim mësimin. Fillon ore mësimit. Ore mësimit. Pas e të nesmën, kur kam pytë shokët nxënësit aty, nuk reagun fare pasaj. Nuk flicin fare. Që të regon dhe për shemë që e kam pa, e ka arda për shkollës. Ndërkohë që alarmin shpintuaj, alarmi pastaj erdhi momenti kur ai nuk u kthye nga shkolla, siç vindej zakonisht ku mbaronte orët e mësimit. Atë ditë ne nuk e dimë fare se do kthehet apo jo. Do kthehet që si fëmijët e tjerë që çon në shkollë. Po. Por që s'do kthehet, s'ta kishte shkuar mendin ndonjëherë. Pastaj kur kam ardhur nga shkolla, kam pyet mamën si qysh tek pse është vonu. E mami e ka lënë të ajë se po vje me shokët. Po lozë me shokët dhe po vënohet. Ishtë orë 2 pa i qëret. Por aji u zhduk dhe aji, nuk erdi ma. Prejtë dhe pastaj u shqetësova, sepse atë ditë kisha dhe ditë linjen time. Dhe më tha që... Një ditë, vërtet, e rëndësishme në fakt për ju se keni ditë lindjen, por një ditë që nuk do harroje se po atë ditë ju keni humbur dhe vllajin tuaj. Atë ditë, unë më tha në mëngjes se unë do kthehem shpejt. Dhe më thonë, nuk lanë do një shenjë që unë do largohem e do kthehem, a kupto? Më tha që do kthehem shesë edhe ti ke ditë lindjen dhe do festojmë bukurën si motër e vla. Si motër e vla dhe si çdo familje. E që... thash unë, pse nuk është kthy, dhe më thonë, dyshova në vend vete. Ndërkohë që ta kishte premtuar që atë ditë do vinte herët nga shkolla për të festuar dhe ditën tënde të lindjes. Po, do kthehem më shpejt se ty, thojte. Që unë isha në shkollë, do kthehem më shpejt se ty. Mirë po, ajo ditë, ajo nuk ndodhi. Pas e shkova ke shkolla, unë isha e mbyllur shkolla. Kishte mbaruar mësimi dhe nuk... Shkolla ishte mbyllur me... E qartë. Kishte mbaruar shkolla. Ishin larguar gjithë nxënësit dhe mësuesit. U ktheva pastaj në shtëpi dhe i thash, mami thash, ke shkolla nuk ndodhet. Me hamondi, mos tu mos atje se aje nuk u lërgonte pa... Pa marr leje. Pa thonë ke shpia nuk u lërgonte. Edhe pastaj fillu, diri në darkët. Darkët pastaj babi këthejnë nga puna. I thona ne, dalin edhe fmi tjerë, motra dhe lizit tjerë, i thonë, Xhevairi, s'po vjen në shpi, s'ka në shpi. Ka shku në shkollë dhe... Nuk është këthyër. Nuk është këthyër.
Thot babi mos ka shku, se ai nuk lëviste. Që dilte për shembull ke fisja vetëm, a kupta? Që dilte tek njerëzit e ti, te familjarët e ti. Edhe... Filluat kërkimet, të pyesit ku do më pas. Po... Pastaj filluam kërkimet atë natë, dole me kërkum, mos ka ngell tu, mos ka ngell aty, mos i ka ndodhë gjë nga anë shëndetit, nga së shkonde mëndje. Por ajo nuk rezultoj, sepse ajo nuk kishe lënë asilu i shenje. Pastaj të nesëm dhe një javë rjesht, fillova kërkimet në për afër rreth shkollës aty. Duke kërku edhe në largësi të shkollës, duke kërku se mos ka lënë ndonjë shenjë libra, se ka pas çantën me vete. Çantën me vete, me libra, e kuptoj. Pa libra dhe asilu i shenje. Edhe s'kam lënë vend pa i kërku. Nuk gjetet asnjë shenjë nga vlla juaj? As kuc, as triko, as libra të çantë që i kishte me vete, asilu i gjëje. Pastaj u vetë kuptu që është ka ndodhë diçka, ka ndodhë rëmbimi. Pra, pista e pare kërkimeve që nisi, edhe në momenti që u bë denoncimi në polici për humbjen e vllajt, ishte ajo e rëmbimit. Rëmbim, pasi bëhet kërkime në teren dhe nuk gjetet asnjë shenjë të vllajt, ju dyshoni se ai u rëmbye. Po, derisa s'kisha asnjë shenjë. Ndërkohë pastaj bëri babi, ka bërë babi denoncimin në polici. Po. Pastaj policia erdhi, bëri edhe punën që i takonte, por pa shpresë. Është e habitshme në fakt në mes të fshatit aty ku ndodhet shkolla në orën 10 të paradites të rëmbehet një fëmijë. Mënyrën se si ju e rrëfeni historinë e vllajt tuaj, se si ka humbur ai kontaktet ose si ju kanë treguar shokët e tij, bashkëmoshatarët e tij, vllai juaj atë ditë u nis atë mëngjes u nis në shkollë. Ka përcjell edhe mami. Ka përcjell edhe nëna e tij. Edhe mami me çantën me libër me vete. Ndërkohë që vetëm 30 metër larg oborit të shkollës, ai largohet, kthehet dhe nuk jo largohet, në shkollë. Po, nuk e ka parë askush. Nuk e ka parë në momentin aty, po. Sepse në ato moment që ka thonë nxënësit që po vjet Gjevahiri, mësuesja e ka futur brenda gjithë ato nxënës që kanë qenë pushim. Që fillon të ora pas, e mësimit. Dhe s'kan pas raste fëmijët më pa gjarë së qytë. Ndërkohë që Gjevahiri nuk arriti dot pa. Që të zhvillon të orët e mësimit atë ditë dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Ndoshta keni të drejtë që dyshoni si familjar se ai mund të jetë rrëmbyer dhe nuk mund të ketë ndodhur diçka e keqe pikërisht në zonën ku ju jetoni. Ndoshta një fëmijë i vogël që nuk ka dashur të vëjë atë ditë në shkollë, mund të ketë shkuar diku, mund të ketë ndodhur diçka me shëndetin e tij e ikni poshtë gjithçka. E hedhim poshtë sepse ai ka qenë i shëndetshëm, nuk ka pas probleme kështu, ka qenë nuk u largon nga shtëpia. Nuk ishte ndodhur herë të tjera jo, që ai të nisej për në shkollë dhe mos shkonte në shkollë. Pa na thonë neve jo. Prindit pak, babi se ka vazhdish shumë babin, ishte i dhënë shumë pas babit. Dhe nuk u largonte dot. Pa i thonë, pa tregu. Pa treguar se ku do të vinte. Ju dyshoni për rëmbimin, nëse vllai juaj 12 vjeç asa kohe që Regjia na ndihmon edhe me këtë foto. Vetëm ja foto 12 për 13 vjet çka qen kur ka humbur 12 sa i pat mbush. Ka humbur kontaktet me ju dhe është aktualisht 37 vjeç. Po. E vetëm ja foto që ruani? E vetëm ja foto sepse kemi pas edhe foto të tjera, por në momentin e keni humbur gjatë kërkimeve. Në momentin që kërkonte babi në përzyra në për jetë private, i ka pas dhënë foto dhe i keni humbur kështu fotot e vllajt. Dhe i vetmi kujtim që ka mbetur në familjen tuaj është pikërisht kjo foto e Gjevahirit, ku ka qenë diku te 12 vjeç. Ndërkohë, ju dyshoni se ai mund të jetë rrëmbyer. E dyshoni këtë gjë. Po. Dhe dua të pyes ku dyshoni, kush mund të jenë personat? Personat që mund të kenë rrëmbyer vllajin tuaj në atë kohë. Po, ta dija do ishte zbuluar, por aty pran shtëpisë time ka qenë, si që kam tekstuar edhe herë tjera, ka qenë një firmë italiane. Dhe prandaj ju pyeta, kur dyshoni për kë e keni fjalën? Italiane, franceze, ka qenë një firmë fantazëm që nuk kishte emër. Pra, një firmë fantazëm? Ashtu mund ta quajmë. Ku kishte pronar shtetas italian dhe francez? Po, ishin të përzierë. Ishin vendosur në Petrel në atë kohë. Ishin të vendosur në oborrin e shtëpisë time. Në oborrin e shtëpisë tuaj. Po. Kishte një javë që kishin ardhur. Kishin një javë që kishin ardhur, po. Dhe me çfar merresh kjo firmë? Brenda këtyre, kjo firmë merret me shpim nafte. Po. Siç na thonin aty. Pastaj ka qenë edhe brenda këtyre ka qenë edhe shqiptar, dy firak
Dy shqiptar që punonin. Dy firak dhe shqiptar tjerë. Po? Dhe këta dy firakët, babi i ka pas respektu atër se ishte koha që i respektonin. Dhe i ka dhënë kafe me pi, se ishin në bar. Po? Dhe ka pas edhe persona tjerë shqiptar, nuk është se vetëm ai. E qartë, ndërkohë, avi kur thuaj kjo firmë ndërtimi fantazm u vendos në obor në shpistime, si u vendos? Jo, vendosi makinerit. Makinerit? Po. Pra, vendosur makinerit në oborin e shpistuaj. Ndërkohë që këta persona vini shpesh në oborin e shpistuaj, se aty kishin makinerit, dhe ishin persona të huaj për atë fshat. Po. Të vetmit që kishin hyrë si persona të huaj në atë fshat, në atë kohë kur vllai juaj i humbi, ishin pikërisht këta persona. Po. Flasim për shtetas francez dhe italian, dhe disa shqiptar. Dhe disa shqiptar. Nga qyteti i Fierit. Dy nga qyteti i Fierit. Kurse njëri ka qenë Besim Durishti, ka qenë nga zona jonë aty, Petrel. Dërkohë, si përgjegjës makinash. Dërkohë, dyshoni se ndoshta mund kenë gisht në zhdukjen e vllajt pikërisht ta persona? Thirë, ne dyshojmë te kjo firmë, por të vërtetë se di. Normalisht që të vërtetë. Thirë, dyshimet për arsye se patart një javë para, dhe mbas një javë, mbas rëmbive në vllajt, po? Ato u zhdukën një herë. U larguan? Me makineri, po. Por me çfarë motivi u larguan? Sepse sa po kishin ardhur. Dëgjuan këtë historinë rrëmbimit e vllajt dhe u larguan. Pastaj kishin destinacion në Baldushkon. Një fshat tjetër. Në momentin që u vendosën në oborin e shtëpisë tuaj, këto makineri, ju tha, ju pagonin qira, besoj. Jo, jo fare. Domethën thjesht ishte mentaliteti atëherë që nuk merrnim punë qirash. Thjesht falas. Në momentin e kuptoj, në momentin që vendosën makinerit, ju than sa kohë do qëndronin? Pa kohë. Pa kohë do qëndronin? Pa kohë do qëndronin. Sa do shohim, do shikojmë ku... Terenin? Terenin ku ka shtëpi nafte dhe... Nëse vazhdon shtëpimi naftës, do vazhdojmë më tej. Ndërkohë, çfarë komunikimi ka pasur babai juaj në atë kohë me këta persona? Duke ditur që... Ishte njerëz të panjohur, nuk është se kishte komunikim me ata. Njerëz të panjohur. Thjesht i respektonë si shqiptar. E qartë, që u është hapur portën e shtëpisë, për të vendosur oborrin e shtëpisë, normalisht portën e shtëpisë për të lënë këto makineri. Pa. Ndërkohë vllai juaj kishte kontakte me këta njerëz? Këta njerëz që qëndronin në oborrin e shtëpisë tuaj? S'kishte kontakt se ky ishte i vogël, dhe kështu që as gjuhën se dinte atyre. Jo, kur themi kontakte, që një fëmijë që dilte dhe luante në oborrin e shtëpisë. Normal që dilte domethënë në oborrin e shtëpisë dhe i pëlqenin edhe atë se ishte tipi shkallë shumë i lezetshëm edhe kur e shikonin qeshin. Ju më thatë pak më parë se në këtë firmë ndërtimi ishte edhe një person po nga zona juaj. Pa, Besim Durishti. Jeni lidhur me Besim Durishtin, e keni pyetur? Unë vetë personalisht nuk e kam takuar, por... Kur themi ju e kam fjallën për gjithë familjen. Babi e ka takuar, familje ime ka takuar dhe më thotë zdim gjë, thotë nuk marë pjesë në këtë rastin e djalit tuaj. Nuk di asnjë gjë, thotë. Po dy persona nga Fieri që babai juaj... Pastaj këto dy persona rezultuan... I ka dhënë kafe dhe i ka... Pa, i ka respektuar. I ka respektuar. Edhe... Pastaj mbas kërkimit që kemi bërë, këta dy firak kishin ndryshuar emër mbi emër. Kishin ndryshuar emrin dhe mbi emër. Nuk rezultoheshin me këtë emër që ishin paraqitur ke babin. Ke shtëpia ime, ke familja. Pra, janë paraqitur me emra të rrem. Të rrem. Në momentin që kanë ardhur. Po. Po shtetasit e huaj, si italian dhe francez, ju i kishi takuar ndonjëherë? Jo, asnjëherë. Ata ishin paraqitur ndonjëherë në oborrin e shtëpisë tuaj? Jo, asnjëherë. Asnjëherë. Thjesht prezantimin kanë bërë këta shqiptarë që ne jemi që është një lloj firme e huaj, po kërkon shtëpi nafte, na pranon apo s'na pranon në oborr të lej makinerit. Po. Kjo ishte gjitha, e njoja. Por jo se ju e zbulua ndonjëherë se kjo kompani ishte një kompani private që operonte pikërisht në Shqipëri, një kompani që kishte pronar francez dhe italian. Ju se keni vërtetuar ndonjëherë? Se kemi vërtetuar, thjesht jeni bazuar në fjalët, po nëpër mediave që kemi bërë një News 24 atje dhe kanë rezultuar që është i fantazëm, është. Pra nuk ka qenë një kompani e regjistruar. E regjistruar, po. Në vendin tonë? Po. Por ndoshta edhe shqiptarët, të cilët e kanë paraqitur si një kompani të huaj, mund të jenë mashtruar. Ndoshta. Ju kanë mashtruar juve me këtë fakt, sepse ju nuk e keni vërtetuar vetë. Po, u them vetë si familje që kjo kompani kishte pronar të huaj shtetas italian dhe francez.
Po, atëherë ishin vitet fillimet sapo kishin hyrë këta dhe nuk flasim për vitin 1995. Dhe kush e kishte menduar në familjen tuaj se ndoshta këta persona që hynë oborrin e shtëpisë ku ju i ofruat ndihmën tuaj, i respektuat, ndoshta mund të kenë pasilloj interesi. Pasilloj interesi. Ndoshta mund të kenë gishtë edhe në zhdukjen e vllajt tuaj Xhevair Gezdari. Dolën fjalat erë në fshatin tuaj se një makinë me xhamat zeza qarkullonte në fshatin tuaj. Po, qarkullon. Po, ma tregoni. Drejt qarkullonte në oborr, sepse kishte makinat e veta ata. Pra, flasim për të njëjta makina të kësaj kompanie, jo se ishin një makinë tjetër. Ndoshta ka qenë edhe makinë tjetër. Këtë nuk e faktoni dot. Nuk e faktoni dot, sepse targat rrishin në distancë. Edhe shkon të mendje që të shosh targat, çfarë targa është dhe çfarë makina është. Normal që ishte makina huaj. Por kush nga fshatarët aty në zonën tuaj e kishte parë këtë makinë me xhama të errët që ka marrë vllain tuaj në atë kohë? Pikërisht ditën që ai u zhduk. Personat që rrishin me bakti në largësi. Pra, jo se askush nuk ishte parë në fshatin tuaj. Ashtu thon. Persona të tjerë ju kanë dhënë këtë informacion që e kishin parë vllain tuaj Xhevairin, i cili shumë afër shkollës kaloi një makinë xhamat e errta dhe e mori djalin. Se kanë parë për momentin. Që ka hipur në një makinë dhe më pas zhduket. Se ka parë për momentin. Ndodhi se ka ndodhur aty, se kanë parë. Nuk e thon, të paktën kështu thon. Ndoshta e kanë parë dhe nuk tregojnë. Por thjesht janë fjalë që qarkullojnë në zonën ku ju jetoni, por nuk dihet e vërteta se çfarë ka ndodhur me fatin e vllajt tuaj. Avi, në momentin që ne kemi trajtuar historinë e vllajt tuaj, mbriti një dëshmi që na çoi edhe në Kanada. Edhe ju, vet nga verifikimet që keni bërë si motor gjatë këtyre viteve, keni zbuluar një detaj se ndoshta vllai juaj u rëmbye me qëllim trafikimi, por që ka përfunduar në Kanada dhe atje u birësua. Një informacion që kam britur dhe tek ne, por ende janë pikpyetje të mëdha, ende nuk dihet e vërteta, ndonjëherë duken si legjenda urbane, deri diku të pabesueshme, por çfarë nuk mund të ndodhi? Ne do ta ndjekim edhe njëherë këtë dëshmi dhe rikthehemi në studio. Në vitin 1995, në kohën që u rëmbye Xhevair Gezdari, gati 30 metra larg oborrit të shkallës, i ka ardhur pranë një makinë ngjyrë zezë, nga ku ka dalë një shtetas i huaj rreth 38 deri në 40 vjeç. Ai është afruar Xhevairit duke gënjur me çokoladë dhe karamele. Më pas e ka rëmbyer. Ne që ka marrë Xhevairin ka qenë pjesë një kompanie private e licencuar në ato kohë nga kompania, e cila do të operonte në Shqipëri, e cila prej disa kohësh ishte në periferi të Tiranës në Petrel. Kjo kompani mbante mjetet dhe tonazhin të rënd në oborrin e shtëpisë së familjes Gezdari. Sipas burimeve që unë disponoj, në dosjen e Xhevairit ishte shkruar se djali ishte mbytur në liçenin afër shtëpisë. Në dosje kishte edhe shumë emra të personave që dyshoi se mund të kishin gisht në zhdukjen e të miturit. Ani që ka rëmbyer 12 vjeçarin quhet dhe është nga një emër i njohur për mediat italiane dhe në Ballkan për trafikimin e fëmijëve, i cili fshihej pas kësaj kompanie për të realizuar rëmbimet. Pas dy ditësh nga ngjarja në Petrel të Tiranës, rëmbehet edhe një tjetër djali, një mësuesje. Kompania ishte në lëvizje nëpër qytete të tjera të Shqipërisë. Sipas dëshmive të mbledhura nga uniformat blu në atë kohë, Xhevair Gezdari është shoqëruar nga dy persona të rritur, të cilët kanë bërë të mundur në kalimin e shtetit grek dhe më pas kanë kaluar në disa shtete tranzit për ta dërguar në shtetin Butan në kufi me Himalajet. Këtu ndodh blerja e qenieve njerëzore, por fati i djalit nga Petrela ishte i tillë që nuk mund të shfrytëzohej për trafik organesh për shkak të moshës, por me gjasa është të jetë shitur në shtetin kanadez. Si pas burimeve konfidenciale në vitin 2016, vjen një telefonat nga shteti kanadez për Xhevair Gezdarin, dhe më pas telefonata u ndërpre. Kjo është dëshmia avi që mbriti për vllain tuaj Xhevair Gezdari, ku një person telefonoi anonim këtu në studion e emisionit Pa Gjumë dhe na tregoi këtë version, ku dyshohet se u rëmbye dhe më pas rrugën që ka përshkruar me rëmbysit dhe dyshohet se në fund mund të jetë shitur në Kanada. Por ende nuk dihet e vërteta. Shpresojmë që të dalë e vërtet kjo që këtë informacion që kemi marrë.
dëshmitari tregoi që në atë kohë u rrëmbyu edhe një fëmijë tjetër në zonën ku ju jetoni. Djali i një mësueses, mos gaboj, kështu e dëgjova. Çfarë ka ndodhur konkretisht? E keni mësuar këtë histori që pas vllajt tuaj Xhevairit në zonën Petreles një tjetër fëmijë rrëmbet? Një tjetër fëmijë rrëmbet, kanë ndesh të rrëmben, jo se rrëmbet. Kanë tentuar, po? Kanë tentuar të rrëmben, por nuk kanë mundur të rrëmben. Se në momente që kanë ndesh të rrëmben, ka dalë e mëma aty për pare dhe e kanë lënë, e kanë zbritur nga makina dhe e kanë lënë të lirë. Se është një gjarje shumë e rëndë. Ndodhur dhe kjo në Petrel? Në Petrel aty, pranë fshatit tim. Ndërkohë persona të cilët kishin tentuar të rrëmbenin fëmijën, u identifikuan kush ishin më pas nga policia? Deri atë se nuk e di më tej. Pra, një makinë, thjesht dëgjova se histori me aty pranë shtëpisë time që asaj familje. Një makinë kanë tentuar që ta rrëmbejnë. Që të rrëmbejnë një tjetër të mitur. Të mitur, por në momentin që ka dashur me rrëmby, ka dashur me u largu, ka dalë ëma që e ka parë edhe e kanë lënë të lirë më pas. Edhe është larguar. Sa kohë ka ndodhur kjo pas humbjes së vllajt tuaj prapërsisht? Me muaj, diçka e tillë. Pra disa muaj pasi Xhevair Gezdari, vllai juaj, humbet dhe konkretisht në ditën që ju nuk harroni kurrë, në ditën tuaj të lindjes në 5 prill të vitit 1995, pas disa muajve një tjetër i mitur tentohet të rrëmbehet në zonën e Petreles, por që nuk ka mundur. Nuk ka mundur dot të rrëmbysit sa marrin, pasi ka qenë nëna e cila më njëherë ka dalë dhe ka mundur dot rastësisht të shpëtoj edhe djalin e saj. Ju dyshoni si familjar avi se Xhevairi mund të ketë përfunduar në Kanada. Shpresoj informacion kërkimit që kam bërë. Si ke arritur të zbulosh të informacione të cilat të çojnë pikërisht në e kuptoj në mënyrë private, por çfarë keni zbuluar? Kemi zbuluar sepse kanë marrë për organe për trafikim organesh. Për trafikim organesh. Dhe në momentin që kanë marrë për trafikim organesh, nuk ka arritur në pikën e duhur, në kohën e duhur. Vllai juaj po? Dhe aty ka ndodhur që një ditë huaj dy kanadez e kanë parë, kanë pëlqyer dhe e kanë marrë për vete. Në rrugë private, ndoshta edhe nuk mundi bësh publike të gjitha këto informacione, por është shumë e rëndësishme edhe burimi nga i ke marrë këto informacione, sepse nëse vërtet kështu është historia... Vërtet ashtu është, por është diçka që kur zdi diçka të vërtet, nuk mund të flasë edhe më shumë. Jo, këto informacione i mësuat rastësisht, është një person që ju a ka dhënë? Rastësisht, me anë të kërkimit që kam bërë, me anë të lëvizjes që kam bërë unë, kam dëgjuar. Po? Edhe me anë të dëgjimit që kam përfolë të tjerët. Shpresoj që të dalë kjo informacion që në ka arë. Ne shpresojmë që kjo histori jetë e vërtet, që vllai juaj të ketë përfunduar në Kanada dhe është birësuar aty. Dhe mos ke ndodhur asgjë e keqe me fatin e tij, ashtu siç të gjithë e dyshojnë që në atë vit, në atë vit të vështirë në Shqipëri, në fakt në ato vite kemi shumë fëmijë, rezultojnë shumë fëmijë të humbur, të cilët janë rrëmbyer dhe dyshohet pikërisht për trafikim organesh. Ne urojmë të mos ketë ndodhur pikërisht kjo gjë me vllain tuaj, por ai të ketë përfunduar në Kanada. Ndërkohë që regjia më ndihmon edhe një herë me pasaportën televizive të Xhevair Gezdari, të dashur miq, i cili ka ardhur në jetë në 24 mars të vitit 1983. Aktualisht i bie 37 vjeç, humbi çdo lloj kontakti me familjen në datën 5 prill të vitit 1995. Kanë kaluar plot 26 vite dhe familjarët nuk kanë as informacion për Xhevair Gezdarin, i cili në atë kohë ka qenë vetëm 12 vjeç. Ne avi do i prezantojmë edhe herë të tjera historinë e vllajt tuaj, do ta japim pasaportën me shpresën që dikush mund të na tregojë të vërtetën se çfarë ndodhi me fatin e vllajt tuaj pikërisht në 5 prill të vitit 1995. Përpara se të falenderoj që të pata në këtë studio, besoj që e ke një mesazh. Po, doja të thoja diçka që nuk kam forcë, se nuk jam shtet. Ligje ka, po vuje për atë vlla. Shteti hesht dhe vetëm hesht. A ktheu shpinën se kështu desht. Shumë prindër po vuajn për këtë histori dhimje familjare. Por asgjë më sakt, asgjë e vërtet nuk del. Kryeministri Edi Rama, djalin e tij, Zahun, duron dot minutë sekond pa e pa. Nëna ime kërkon vllain, djalin, Xhevairin, e kanë lënë ke shtëpia duke qarë. E në fakt me një mesazh me këto rreshta dedikuar pikërisht edhe historisë familjes tuaj,
Unëroje dashuravi që të marim informacione të zbardhë jo e vërtet, edhe pse është një nga historitë më të vështira, edhe për ne si gazetar. Ne do vetemi bashkë në kontakt. Të falenderoj shumë, Odeta. Të falenderoj edhe unë. Dhe pak minuta, më kanë ngelur në dispozicion dashumiq për këtë pasdite dhe dua të prezantoj pikërisht historinë e familjes Meçi. Kadife Meçi, dashumiq, është një 39 vjeçare e cila jeton me 4 fëmijët e saj në zonën e kombinatit. Shpeshherë Kadife Meçi është lidhur me emisionin Pa Gjurmë, ajo kërkon ndihmë një nënë e cila ka ngelur në mes të katër rrugëve. Gazetarion Ermal Çori ka shkuar, ka vizituar nga afër familjen Meçi, ne do ndjekim një reportazh që ja kemi kushtuar pikërisht familjes Meçi me shpresën për të reaguar edhe institucionet që t'i japin ndihmë kësaj familje. Ndiqni këtë reportazh dhe ndahemi së bashku për të ritakuar sërish të nesër në të njëjtën orë live ora 15. Bashkë miropafshim. Këtë herë kemi kaluar në pjesën e kombinatit, konkretisht në familje Meçi, e cila pak ditë më parë ka bërë thirrjen në emisionin Pa Gjurmë, pasi 7 pjesëtarë jetojnë në kushte shumë të vështira ekonomike, të gjithë në një dhomë, e cila është e rrënuar dhe me plot lagështirë. Ata nuk kanë asnjë ndihmë ekonomike dhe asnjë familjar nuk punon. Ne do shkojmë nga pranë për të parë se si po jetojnë ata dhe si mund t'i vimë në ndihmë. Kadife Meçi, jetoj prej 6 muajsh këtu, sënau, që kur ushem nga tërmeti, këshu ngelen, ju dhe këte i dhante. Me gjithë fëmitja, si që shikon, buri o së mua, unë vetë, s'kam pas punësës, s'ja me mundu se kam 5 fëmi, edhe si që shikoni, ato, zdo kush nana kërkon. Mami këtu, mami aty, se s'ka një tjetër se kush të përgjigjet. Edhe, shumë e vështirë për jo të gjë. E ditur se kam duru, ka se kam duru, pos edhe buri rati u operu edhe aj me atë kredin që morëm edhe ajo ne i ka mërë si kam sot koleket o të qëmë gjikat. Po se qëfar problemi pa të bashkëshatë? Po dhime zemre që e blokoj atë që smete frymë edhe ishte i ditiruar që se s'kusht në ndimoj, s'patëm kra kusht në jepë, njëri të sot e s'kam një a ngellit spital, edhe dhe dhe u ditiruar trojën që këmë bank. Dhe që shofë si është tani? Pisë mërë është dhe vene vene nga njerë bile i zemë dhe zemra, po. Nuk është në gjëndje për po? Jo. Fëmit kërkojnë, qëraja kërkojnë. Po këto sa pagun e qëra? 270 gati vetë, me gjithë drita 200 fix. Po a kene mundësi t'i pagun e ka? Si kam pagu, ka 4 muaj si kam pagu. Par dje më erdi ajo të dera, më vizë të orës kisha qaj thonë. Nuk kisha qat gënje. Pa e kuptojnë fëmija të gjendën e vështirë që ndodhe? Edhe nga njerë kur kollin ose smurën ose gjë, s'kam lega të ble një ilas një gjë. S'kam. Përbaloj do të qëram që mësot tjetëri për ditë i kikë. Aqë, nuk, asë një gjësë që me zonja të bojë. Të pavajshëm e të ciltër, në pamundësi për t'i ardhur në ndihmë prindërve, fëmijët, në vend që të ndërojnë si gjithë bashkëmoshatarët e tjerë, ata kanë vetëm një dëshirë në mendjen e tyre, të kenë një shtëpi. Sa vjeqe? 10. Shkon në shkollë? Po. Cilë është dëshira jo të më e madhe? Të kemi një shtëpi. Këtu rrim 5 vete, me gjithë bashkëshort, edhe unë 7. 5 fëmijët, rreth murit të shoj, që ja shu, kur flej natën, vej nga një lecë, nga një gjose, si së këtë huj. Osh, nuk rjetë të përset përshpër, nga kjo që. Në këtë gjendje që jemi ne, fukur tjetëri në fera dhe... O shtë të dhimë shumë të shobë që njëri duha në këtë kohë. Që së mund që do të asbukëm të ndjesh për të mëgjë. Jo ma. Edhe qira kur ishë, edhe kreti, edhe...
pa shpije, gjitha. Ku mblidhëm, mblidhëm, gjitha gram. Po sot kishit për të gatuar shorin, në të vërë? Një qik sup gatuar me një dy patate, një qik makarona me në supi. Dikush e hangi, dikush se hangi, dikush hangi buksat. Në kushtet të tila, kur nuk kanë as ushqim për të kaluar vaktin, besoj se ëndrat e tyre dhe dëshirat për të luajtur apo për patut, si gjithë për bashkëmoshatarët e tjerë janë shuar. Kur ishte vitin i sotë, çuni, që ai ka marr maskë, ka marr gjëra, ka marr kështu, tash më të merre në skem ti plotësojmë kushtet e tyre, tash luni me këto që ke. Mos më jeni as çdo ndihmë ekonomike atë diçka. E ma hoqën dhe atë, me të atë pa punë. Shta pjestarë në këtë dhomë të vogël, këtu mbani roba për të mbuluar? Edhe për të mbuluar, ja. Edhe këtu ka ca, edhe për të veshur. Këto kemi edhe për të veshur, edhe për të mbuluar, s'kemi tjera. Mes lotësh, nëna e 5 fëmijëve bën apel për të ndihmuar sa do pak, e ndoshta për të siguruar një shtëpi, për të strehuar fëmijët e saj të mitur.